Edhe në 6 muajt e kaluar, Prokuroria Speciale është balafaquar me bashkëpunim të vështirësuar me institucionet tjera të shtetit, thuhet në raportin e kasaj Prokurorie për periudhën nga marsi deri në shtator të këtij viti. Më tej, Prokuroria Speciale thekson se ka bashkëpunim me institucione dhe trupa ndërkombëtar. Vlen të theksohet fakti se janë filluar procedurat e para për sigurimin e ndihmës ndërkombëtare juridike, thuhet në raportin e Prokurorisë Speciale. Katica Janeva në raport nënvizon se në 6 muaj të fundit është rritur numri i ekspertëve dhe personave profesionist, këshillat dhe shërbimet e të cilave janë shfrytzuar varësisht nga vëllimi dhe numri i veprimeve parahetimore dhe hetimore. Por gjithashtu përmendet se funksionimi i plot financiar i Prokurorisë Speciale është në suazat e buxhetit të miratuar, i cili është rreth 4 milion euro. Nga mjetet e miratuara për vitin 2016 përfshirë 15 shtatorin janë realizuar 28.75% nga buxheti i kasaj prokurorie publike, theksohet në raport. Më pas qarohet se pjesa më e madhe e mjeteve të shpenzuara janë marveshje për furnizim publik për realizimin e punimeve ndërtimore lidhur me hapsirat e reja. Ekipi Janevës në 6 muajt e fundit thuhet se ka punuar në mënyrë intensive me përgjimet dhe përpunimin e materialeve të dorëzuara. Deri dje janë përpunuar 55.250 materiale audio, gjithsesi 12% nga materiali i përgjithshëm i dorëzuar. Përveç kësaj thuhet se janë hapur 4 hetime të reja ndaj 40 personave. Janë dëgjuar 264 dëshmitar, 60 persona janë të dyshuar, ndërsa janë ngritur edhe 2 padi.